Në një kohë kur reforma në drejtësi ka mbetur pengi klasës politike dhe kur pritet opinioni i dytë nga Komisioni i Venecias, Bashkimi Evropian ka vendosur ta ndjek nga afër këtë proces. Dy eurodeputetët Knut Flakenstein dhe Eduard Kukan, që monitorojnë çështjet e Shqipërisë në raport me Unionin, mbërritën para ditën e së hënës në Tiranë, ku fillimisht u takuan me ambasadorin e Bashkimit Evropian, Romana Vlahutin. Sipas eurodeputetëve, vizita ka në fokus të saj reformën në drejtësi dhe ata do të marrin një panoramë të zhvillimeve që kanë të bëjnë me këtë proces. Eurodeputetët janë takuar me kryeministrin Rama, kreun e kuvendit Ilir Meta dhe me kreun e komisionit të posaçëm të reformës në drejtësi Fatmir Xhafaj. Ndërsa në kampin opozitar ata kanë zhvilluar takime me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, deputetin Eduard Halimi dhe ekspertin e reformës në drejtësi Enkelej Dalibeaj. Eurodeputetët shpjegojnë se politika shqiptare duhet të punojë sipas rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Pjesë e këtyre bisedimeve ka qenë edhe ligji për dekriminalizimin dhe mënyra se si do të zbatohet ai. Sa i përket Birosë së Hetimit, sipas eurodeputetëve, parlamenti do të duhet të vendosë se si do ta trajtojë këtë çështje. Kohët e fundit, faktorin ndërkombëtar, përfshirë edhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Donald Lu, kanë intensifikuar takimet me klasën politike shqiptare. Takimet e tyre synojnë që të bindin të gjithë faktorin politik në vend për të realizuar reformën në drejtësi sipas standardeve evropiane.